Dhe lindja pritet të goditet sërish nga depërtimi i anticiklonit Afrika këtë javë, pra shikimi si pas e shërbimit meteorologjik ushtarak, pritet që të rikthejnë temperaturat e larta teksa të mërkurën dhe të premten, termometri do të shënoj dhe në 38 gradë Celsius. Rritja e temperaturave që undje që në ditën e hënë pritet të filloj brushëm që nga dita e martë, teksa maksimalja do të shënoj në kukës të 39 gradë Celsius. Për javën e dytë të korrikut, kukësi do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike si rezultat i depërtimit të masave ajrore të nxehta me origjinë jugore si dhe depërtimit të aktivitetit të anticiklonit afrikan. Në këtë mënyrë, moti parashikohet i kthjellë në të gjithë territorin si dhe brancira të pakta deri mesatare kalimtare në rrjeleve malore në orët e mesditës. Përjashtim bën dita e martë ku moti pritet të jetë fillimisht i kthjellë e me brancira në shtim nga orët e mesditës e pasdites. Brancirat pritet të shërohen me rreshe shiu me intensitet të ulët në rrjeleve malore. Rreshe shiu lokalisht mesatar në formën e shtrëngatave afat shkurtë shoqëruar era herës me shkarkesa elektrike e lokalisht breshër, bëri të ditur shërbimi meteorologjik ushtarak.